Të ndëruar shikues të A2 CNN, ju përshëndesimi bashkë në këtë flesh informativ. Pas vendimit të gjykatës së Romës, mungjesin e kësaj të shtunë në portin e Shëngjinit, ka mbërritur dhe anija e marinës italiane që transporton 12 emigrantët që mbërritën në mesjavë në Gjadër, si pas marveshjes Itali-Shqipëri për emigrantët e paligjshëm. Si pas burimeve të medjave italiane, ata do të zbarkojnë në Bari e më pas në një qendër për azil kërkuesit. Edhe pse kërkesa e tyre për azil tashmë është refuzuar në orët e fundit, migrantët kanë ende mundësinë e apelimit brenda 14 ditëve, që të mund të kërkojnë sërish njohjen e këtij statusi. Në orët e vona të së premtes ka reaguar dhe Bashkimi Evropian që është shprehur se është në kontakt me autoritetet italiane për rastin.